i ngjan më shumë ndonjë magazine, por në fakt jemi brenda hapësirave të bankës. Momentalisht gjendemi në pra objektin e bankës gjenetike të resurse gjenetike bimore. Qëllimi i kësaj është pra që faktikisht të ruajnë resurse gjenetike bimore. Po në fakt më çka kuptoj me resurse gjenetike bimore, në aspektin gjenetik, po në aspektin biologjik, po konsiderohen gjitha materialet bimore që gjinden në forma të ndryshme në natyrë, qoftë në formë të kultivuar, qoftë në formë të egër, qoftë në formë spontane, ose në forma tjera që aplikohen në kompani të ndryshme përmes seleksionimit. Gjitha këto pra paraqesin një resurs ose një agrobiodiversitet jashtëzakonisht të rëndësishëm në ruajtjen e germplazmës bimore. Që të kemi një prodhimtari sa më rentabile, është kruciale që bimët i përshtaten kushteve ku ato kultivohen. Rëndësia e kësaj banke gjenetike dhe këtij materiali gjenetik, pra është që në të ardhmen, po edhe të ardhmen që përmes këtyre materialeve pra të nxjerrin gjenotipe, të nxjerrin linja që janë të përshtatshme për kushtet tona. Dhe normalisht që këto janë të përshtatshme për kushtet tona, sepse këto janë identifikuar, janë grumbulluar pra nëpër të regjionin e Republikës së Kosovës. Dhe normalisht që këto pra përmes tyre është ideja që këto të përdoren në programe të përmirësimi gjenetik dhe të krijohen pra gjenotipe hibride që janë të përshtatshme për kushtet tona. Në krijimin e kësaj banke punoi për më shumë se 2 dekada profesor Shukri Fetall, i cili këtu zhvilloi një pjesë të punës në krijimin e kultivarit kosovar Dardania. Këtu në bankën gjenetike, edhe pse objekti nuk e kemi adekuat për shkak të ndrimit që kemi bënë, që është objekti në renovim me sipër, faktikisht ne këtu i ruajmë në tri forma pra të ruajtjes së materialit gjenetik. Pra kushte ruajtjes janë domon kemi ruajtjen afatgjatë, domon ruajtje afatgjatë që kryesisht pra ruhet në minus 20 shkallë Celsius, domon në temperaturë. Edhe këtu normalisht që aksesionet ose mostrat pra që i marrim dhe vendosim normalisht që këto paraprakisht përgatiten si material për shkak se zgjedhim materialin që është adekuat, domon me ato që kemi grumbulluar paraprakisht dhe normalisht që ulmi sasinë ose domon përmbajtjen e lagështisë sepse dihet që përmbajtja e lartë e lagështisë pra edhe ruajtja është më afatshkurtë. Kështu që domon zbresim lagështinë deri në 5% pra të fauna të ndryshme dhe kështu që mund të ruajmë pra për një periudhë shumë gjatë. Këto zakonisht ne ruajmë mostrat ose aksesione domon bazë që ruajnë për një periudhë gjatë, mandej kemi afat mesme domon që ruajn në lagështi. Përmbajtja e lagështisë te deri 10%, po periudha është më e shkurtë, pra dikon deri 10 vite dhe normalisht që kemi domon ruajtjen afatshkurt, kjo ruhet domon shumë për një periudhë shkurt, për shembull domon një vit, dy vite, por zakonisht në bankën gjenetike, po gjithmonë këto aksesione, këto materiale gjenetike, po bëhet edhe testi viabilitetit të farës. Pra qëllimi është çka kuptoj me testin e viabilitetit, pra qëllimi është me shiqu aftësinë, domon biologjike të farës, a është e aftë pra për me dhonë material të ri, domon bimor, sepse nëse ne domon nuk e bëjmë këtë test, që minimumi do të më qenë mbi 75% pra të mbishmërisë, atë domon është e kotë në qeruj. Megjithse me rëndësi të madhe, funksionimi i bankës gjenetike është ende i pakqartë dhe ardhmja jo premtuese. Realisht kjo do të jetë çështje e shtetit, e Republikës Kosovës, e qeverisë, se tash nuk e di ata kanë informata a ekziston apo nuk ekziston. E di kur banka. Po kjo nuk e di sa mund na drejtën me thon me ndihmën domon edhe të universitetit, çka kemi pas, po projekteve të ndryshme që kemi marrë na kemi arrit me themelue. Edhe kemi arrit me dal për arsye se kjo ka një kosto sepse këtu do të më dal ekipin terren. Pika e parë është domon që të identifikohen materialet gjenetike, populacionet e ndryshme, po fatbarsisht që në territorin, po në terrenin e Republikës Kosovës, ende ekziston një variabilitet, ne themi, ose ndryshueshmëri, ose variacion i materialeve gjenetike, për arsye se një numër i konsiderueshëm, jo i madh, i fermerve ende i mbjellin materialet gjenetike që shkojnë duke zgjedhë vit pas viti. Banka Gjenetike e Kosovës mbetet banka më e kufizuar e rajonit.